Yes, give them a call. When hoping shoot team at Jusso to the store, se pas akta kuzës prokuris specialit të Republikës Kosovës kundër të pandeve i Lerë Krasniqi, Vilajm Zeka dhe Edmond Kërliu. Për shak të vepa në në mashtrimin nga nëjnë 335 paragrafi 5 dhe paragrafi 1 të këpër kës. Vepës pra në bashkëshmojnë nga tatimin nga nëjnë 313 parë 3 lidhë me parë ne dhe njënën 3 të KPRK-s. Lepës plenoj pastrimi parave nga njënën 308 të KPRK-s. Tane i i pët fjallat prokurorit special që ta lecaj akt akuzë me numër PPS 63 fraksion 2017 datës 28.08.2018. Deklarojnë se heqëm dorë nga lecimi akt akuzës, pasi që të njëjtën e kanë pranuar me ku, e kanë lezuar, prej se e kanë kuptuar dhe e njëjta nuk është e nevojshme që të lezohet në këtë qytetin të vëstatë. I pandehore i Lerë Krasniqi, se lidhën me fajsin, këtë akt akuzë që të nga kënë, e ndinë e vetën fajtuar, e pranane i fajsin, apo nuk e pranane? Nuk e pranane. Nuk e pranane për asë njërën nga pikët, asë në nëzë. I pandehore i Lerë Zeka, pandehore, lidhën me fajsin për akt akuzë që nga kënë, e ndinë e vetën fajtuar, apo nuk e ndinë e vetën fajtuar? Për asë njërën nga pingat për të përgjës. I pandeve, më lejnë zeja që pashtu dhe rënë që nuk e ndinë e vetën fajtuar dhe nuk e vërën fajsi për asë njërën nga pingat të isojë akuzë. Edmond Kërliva. Nuk e ndinë. Për asë njërën, të e kjo? Një pikë. Nuk e ndinë e vetën fajtuar. Se onë cajtë sëtë në fillestare përfundoj.